Jam një motër besimtar dhe doja të bëj një pyetje që po mbrim prej kohësh në mendje. Ditën kur u fejova dhe familja e burrit erdhi më kërkon të dorën, në momentin e qerasjes pa dashje janë derdhur gotat e qerasjes dhe njerëzit thonë se fejesa nuk e ka dëgjat në këto raste. Mos i dëgjon njerëzit se si fillim të tërheqin në nivelin e tyre të idiotlikut dhe pastaj të mundin me eksperiencën e tyre dhe përvojën e tyre gjatë në idiotizëm. Kështu që mos e vrit mendjen se jetëgjatësia është në dorë të Zotit, jo në dorë të gotave që u derdhën apo s'u derdhën. Kështu që është prall pellazgoite e trashëguar brez mas brezi dhe e ruajtur me fanatizëm dhe na merr neve kohën në pyetje përgjigje.